Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë nistru nga situata e pandemisë dhe rastet e shtimit të numrit të infektimit të qytetarëve me COVID-19 apelon për qytetarët e qarkut të Lezhës se nga data 11/2/2021 deri në datën 25/2/2021, orari i lejuar për këmbësorët, mjetet dhe për zhvillimin e aktiviteteve të subjekteve si restorante, bare, fast food, do të jetë nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 20. Qytetarët që kanë nevojë për televizor për arsye të domosdoshme pas këtij orari duhet të pajisen me autorizim për leje në portalin i Elbenia. Policia Lezhës apelon edhe njëherë për të gjithë qytetarët që të zbatojnë me rigorozitet orën policore, të përdorin maskat mbrojtëse, të ruajnë distancimin social për të bërë të mundur ndërprerjen e zinxhirit të infektimit me COVID-19. Pronaret e administratorët e lokaleve, restoranteve dhe subjekteve tregtare të zbatojnë protokollet e sigurisë, të krijojnë distancimin social në ambientet e tyre dhe në rast konstatimit të shkeljes së protokollave të sigurisë, do të ndëshkohen me masa administrative në bazë të aktit normativ.